rrugë, pa trotuare, është kjo pamja që shfaqet në lagje me numër 15 në Durrës, e njohur si zona e spitalës. Rruga që shihet në ekran ndodhet në këtë lagje dhe është rruga kryesore që lidh rrugicat e tjera të brendshme me njëra tjetrën. Kjo rrugë, që mban emrin Kushtimi i të Parëve, nuk ka asgjë të përbashkët me një rrugë urbane. Në të lehtësish mund të shohësh balt në rrugë. Ajo është prezente kudo. Në këtë zonë asgjë mund të mendohen hapësirat e gjelbërta dhe të ndriçuara, pasi këtu banorët kanë ende ëndër asfaltin dhe pse jetojmë në vitin 2024. Pamjet e mara gjatë mërkurës tregojnë një ditë normale pa reshje, pasi në ditët me shi, situata këtu sipas banorëve bëhet edhe më e vështirë. Është një rrugë çfarëdo në Durrës, por ndodhet në të tillë gjendje, pasi asnjëherë nuk është investuar për të dhe situata është siç shihet.